Akademia e lider vetorin. Një rinime personalitet të formuar, kultur sakrifikuese, të motivuar për sigurimin e dijes, vetbesim për të gjykuar drejt, mendim kritik dhe të përkushtuar për përvetësimin e së mirës, duke e injoruar të keqen, mbetet synimi kryesor i ideas. Organizata IDEA bën pranimin e të interesuarve për akademin. Në kuadër të akademisë brenda 7 javëve e premte dhe shtune përfshin këto aktivitete. E shtun nga ora 10 deri në ora 13, ligjërata nga lëmi të ndryshme shoqërore. Psikologji, filozofi, sociologji, histori kombëtare për periudhën 1800-1912, 1912-1925, 1925-1990 dhe për periudhën 1990-2017. E premte nga ora 10 deri në ora 13 aktivitetet kulturore. Analiza e librit, gjithsej, 3 libra autobiografi, letërsi dhe mendim kritik, film dhe dokumentar, nata e anekdotave. Aktivitetet realizohen në zyrën organizatës IDEA, Shatërvan, Prizren. Kozgjatja e trajnimit, 7 javë. Organizata IDEA.